ka nisur me mjaft probleme dita e para e punës në krye të Komisionit Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave për ish-ministrin e Financave Erben Malaj. Malaj i është dashur të ambientohet me zyrën e re me kolegët e rinj të komisionit dhe veçanërisht me ish-ministrin e punëve publike dhe transportit Gaqo Apostoli. Në mungesë të specialistëve për projektligjen e ujësjellësave, deputetët e Komisionit të Ekonomisë kanë kaluar në bisedë të lirë duke vijuar me temën e strehimit të deputetëve me fonde nga qeveria.